Konkurenca e pandershme, burokracia dhe informaliteti i lartë janë disa nga shqetësimet e investitorëve të huaj në Shqipëri. Kështu ka bërë me dije kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili gjatë takimit me shoqatën e investitorëve të huaj, theksoi se taksa e sheshtë 9%, heqja e taksës Rama mbi karburantin, do t'jenë prioriteti opozitës së bashkuar. Taksa e sheshtë 9%, heqja e taksës Rama mbi karburantin, eliminimi lejeve, licencave dhe autorizimeve që pengojnë konkurencën e lirë dhe të drejtë do të jenë hapa të menjëhershëm. Shqipëria do të shohë përpara dhe prioriteti im absolut është të luftoj për të mbrojtur dhe hapur çdo vend pune të mundshëm. Mëtej kreu opozitës shtoi se plani ekonomik i Partisë Demokratike do të zbrapsi krizën e thellë ekonomike, ku e ka futur vendin qeveria Rama. Shqipëria në punë nuk është thjesht një moto, por një platformë reale. Me planin ton ekonomik, do të sprapsim krizën Rama dhe do të mund të hapim vendet e reja pune, të fuqizojmë ekonominë dhe të rrisim mirëqenien e shqiptarve. Kryedemokrati ka bërë me dije se në qeverisën e ardhshme, thithja e investimeve të huaja do të jetë prioritet strategjik, krahas mbështetjes së biznesit dhe prodhimit vendas.